Ai na konsulon neve fajtor dhe armik për atë që ati i ka ndodhur. Është përjashtuar nga mëshira Allahut dhe është i gjykuar me mbetjet përhershme në xhenem. Ai dhe kush e ndjek rrugën e tij. Allahu xhallahu ala na ka përmend në Kur'an se armiku juaj i përbetuar është shejtani. Ne nuk e shohim atë ai na shënive. Ai ka një mundësi të kufizuar, padyshim nuk mund të bën çfarë të don, por e ka një mundësi të kufizuar që të përzihet dhe të ndryhyjë në jetën tonë. Për këtë arsye Allahu i manduar na ka përcaktuar një varg udhëzimesh, të cilat nëse i ndjekim ato udhëzime, nëse i respektojmë ato udhëzime, e përjashtojnë mundësinë e ndërhyrjes së shejtanit në jetën tonë të përditshme. Shejtani nuk ka diçka imagjinare, është realitet, është krijesë, sikurse ne por ja që një nuk e shojmë, e ka formën e vetë të jetuarit, formën e vetë të dunkës e kështu më radhë. Andaj ja i tentojnë format të ndryme që të përzijet një tonë. Pse? Shka kësa e nga konsuron neve fajtor dhe armik për atë që ati i ka ndodhur. Është përjashtuar nga mëshirë Allahut dhe është i gjykuar me mbetjet përhershme në gjehnem. Aji dhe kush e ndjek rrugën e ti. Andaj ja i tentojnë që sa ma tepër të merë nga njerëzit që do ndjek në rrugën e ti, apo edhe do të mashtrohen pas domthonë çytjeve edhe vezveseve të tij që janë të formave të ndryshme vezveset e shejtanit. Domthonë shejtani ka dhënë forma të ndryshme që të ndryhojnë jetën tonë, sikurse Allahu thotë liyahzun alladhina amanu. Ai tenton që përmes formave të ndryshme ti dëshpëron të fut mërzi në zemrat e besimtarëve. Dikujt nga një portë, dikujt nga një portë tjetër, dikujt nga një derë, po në forma të ndryshme ai tenton që dikën me lejthit, dikujt mingit para gjykime, dikujt do mëhon disa vezveset pa kuptim të kësë më radhë. Ande minimizaje, mësë mërë me të, keqë mësë mërë me të. Dhe sa ma te për jep hapsir, ma te për të dominon. Sa ma te për e njëran, smirësh me të, vjen vezvesja, mësë mërë me të. Asë mësë dhe gjë, asë mësë tuj për shambull, po më doke që po, po më shkon për më kanë i rjojës, po të shkon, në regullë jepë. Dy herë, tri herë, katër e injoran, mirësh me punë tjera, angazhon punë tjera, nuk çosh mendime, shkon ajo. Lut Allahun që Allah më të ndihmoj. Lexoj surën Falak, edhe surën Nas, kul a'udhu bi rabbil falak, kul a'udhu bi rabbin nas. Dy surët e fundit lexoj shpesh. Pa namaz, ndrim abdest. Kujdesu për lutjet e mëngjesit dhe mbrëmjes, që ne i themi dhikri i sabahut, dhikri i akshamit, e këtë libër mbrojë muslimanit. Kujdesu për këto dhe me lenin Allahut largohet kjo punë. Largohet kjo punë do të ishi qetë apo. Ma qenë që ka mundi që këtu kanë zën vend ma te për te edhe përshka kësë nështë ta vetë si personaliteti ma indishëm, nështë ta je pak ma i butë dhe këtu pas ta i gjenë vend ma te për. I njëraj, një të jetën të në regullë, një shumë mirë, një jam, pa problem. Mos leja që shëtoni me të nëzjetin nga saj nuk kam shirë pas taj. Allah të rujtë.